Ja, do ta kthem një herë nga Baçi na ka marr malli, jo. Do çfarë po bën ky njeri? Gjë interesante ka gjithmonë ky. Ale Baçi. Urdroni. Urdro ti. Mi është dashkë të vinë. Mirë, urdroni. A mund të bëj unë një pyetje ju? Po. Duke qenë se media është pushteti i katërt, po. Ju ndigjoni gjithë këto ankime. Po. Gjithë këto lloj pasirës dhe padrejtësisë që zhvillohen, nuk di me rrasë, sa ka shumë. Ju, qëfar rolin mbani në këto loj? Në këto... Qa rolin mbani? Po ja themu të një, aty e përgjigjen të një. Ua carua direkt Baçi. Unë dhe Baçi për rolin e ti. Ne këto sjellim zërin e qytetarve dhe këto dëshmojmë se për qëfar shqetsojnë qytetarët në mëngjes. Bravo. Është i gjë që duhet të dëgjojnë qeveritare, duhet të dëgjojnë pushteti lokal, duhet të dëgjojnë politikanët. Gjithë bota. Sepse zëri qytetarve është shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm, po le të shikojmë tani në praktikë, a e dëgjojnë politikanët edhe njerëzit emisionin e Baçit? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, shumë drejtë në temë, se jemi në minutën e fundit. Jepi. Po, i shtylla të mrau pa shpinë zata është deformume, mërë. Ja, kur dhe halli, hajde Baçi zgjidhe të. Ka kaq kohë, shtylla vazhdon të jetë shtrëmër dhe një problem tepër i lehtë për të zgjidhur, mbetet akoma i pa zgjidhur këtu, çdo mëngjes në ekranin tonë. Ti se ka zgjidhur do të Baçi këtë. Do se shikon njeri me sa duke, prandaj shkretë. Bëndot një shtyllë të shtrëmër, imagjino hallet e vërteta.